Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin kulturor të magazinës Art Kultur në RTK4. World Dance Art Festival Newborn Kosova 2024 do të mbahet edhe këtë vit. E urojmë që do të realizohet edhe shumë vitet e tjera me 10 shtete nga të gjitha kontinentet e botës e me mbi 350 pjesëmarrës. Festivali profesional ka karakter garues dhe mbështetet nga presidenca, institucione qeveritare dhe lokale. Në studio kemi Besnik Grajçeci, koordinator dhe udhëheqës artistik i festivalit. Përshëndetje, Besnik. Përshëndetje. Ishin me të vërtet 350 pjesëmarrës, apo? Po, me siguri se po. Do më thonë, dhe shtetet e cilat janë zyrtarizuar që do të jenë prezent në festivalin edicionit 3, Newborn Kosova 2024, janë deri në 35 artistë kanë të drejtën e pjesëmarrjes në këtë edicion. Dhe matematikisht janë 350 artistë në të përbohen për 10 shteteve, ku gjitha shtetet pjesëmarrëse e përshkruajnë, domethënë figurativisht, çdo cep të kontinenteve tona janë të prekura, ku ne si ekip staff i festivalit, domethënë dhe i Federatës FIDAF Kosova, gjitha aplikacionet që bëhen me marrë pjesë në festivalin tonë, bëjmë përzgjedhjen dhe seleksionimin e aty në shteteve që ne i shohëm me interes për edicionin përkatës. Para se me hytë e performancat, shtetet që do të marrën pjesë, mund do të pysë 350, qëfar ku akomodimi, qëfar ndime, si do të vendosën, si do të hanë mas që i kemi edhe mësafe. Festivalin Newborn Kosova 2024, se edicioni 3, po si festival, si puntorita që ujmë, si projekt, ka një impact jashtëzakonisht të madhë. Mirë po, si interes unik dhe me rëndësit të diplomacisë kulturore dhe diplomacisë e vendit tonë, kemi arrit që të bëjmë të vetëdijshëm, të kemi arrit që të bindim institucionet tona të gjitha nga nivelli më i lartë, që është presidenca, nivellet qeveritare dhe drejtë ato lokale, që të bindim që është një projekt që duhet mbështetur, për arsye se ne jemi vetëm ideator dhe realizues të këtij festivali, kurse gama e madhe ose përgjësia e madhe ose benefiti i takon shtetit, i cili është një koqer për Federatën Ndërkombëtare të Vazimit dhe gjitha shtetet pjesëmarrëse. Pra, kur institucionet tona, që të gjitha veç e veç dhe në tansi jemi mirënjohës dhe falendërues për besimin dhe bashkëpunimin, e kanë vlerësuar që duhet të mbështetet ky projekt, do të thonë nuk është vështirë për të realizuar gjithë logistika, akomodimi, ushqimi, për arsye se dorën e ndihmon dhe realizohet edhe plani jonë. E mira nuk ka fond, edhe sikur se edhe vështira nuk ka fond, mirë po, kur të gjithë bashkë meqëm dhe shëndeshëm punojnë në një qëllim, atër me siguri që edhe suksesi nuk mungon dhe realizohen. Me siguri që është numëri madhë, me siguri që infrastruktura e hoteliere në Kosovë për një akomodim në një vend të 350 artistëve është e pa mundur, por me institucionet qeveritare, që duhet të theksojmë me Ministrinë Arsimit, Ministrinë Kulturës, kemi gjetë një marveshje bashkëpunimi që t'i akomodojmë në një institucion që menaxhohet për këtyre institucioneve, që i ofron kushtet solide për mirëpritjen e këtyre artistëve. Përmendëm cepet e botës, përmenda unë, i përmendët edhe jo, dhe është edicioni 3, natyrshëm vjeç dhe edicion me risi dhe duke u përsos, çfarë kemi risi për këtë edicion? Natyrshmëria festivalit është e njëjta. Të veçantën e bën se cilë edicion për arsye se ka ndryshimin e pjesëmarrë të grupeve, përbamin e grupeve, diversitetin e kulturave, laramanisë të tyre, tunis me kongë, vazime dhe kostumet kombëtare. E veçanta e këti edicioni, pikërisht në vitin jubilar 25 vjetor në shlirimet të Kosovës, është për të theksu që janë 5 shtete të cilat nuk e njofin Kosovën mënyrë administrative si shtetë dhe janë pjesëmarrëse në Kosovë, në festivalin Newborn Kosova. Pra, përmes diplomacisë kulturore, urës lidhëse kultura, e bën të mundshme dhe lesan edhe procedurën e shtetit tonë dhe shteteve që të tjenë prezent, me njësë, me fillu, me pa, me unjuftu më mirë,
për se afërmi, dhe pse jo nesër mas nesër të bëjmë ne ndikus që të arrijë tani njohje për aty në shtetet. Ai përmendim shtetet se po i përmendim shtetet. Ka mjaft edhe në Evropë që nuk na ka njohë, do të thotë po me siguri kemi edhe jashtë Atlantikut. Të veçanta janë në këtë edicion janë Ukraina, është Spanja, është Meksika, është Greqia, Rumania. Kurse shtetet tjera që kemi të njohë, që na kanë njoftë dhe kemi prezant janë Bullgaria, Kroacia, Lituania, mos me zbash tjetër, nëse si përmenat të gjitha. Dhe shtetet tja që nështë të ndërko mund të mbujtojnë dhe mund të themi. Do të të keni juri, do të ketë juri profesionale, do të merë Kosova pjesë? Festivali është Festival Garus, është festival i certifikuar në Federatën Ndërkombëtare të Vazimit, Theatre of the World, me Selinë Koren Jugore, dhe që tri edicione jemi zyrtarisht në kalendarin zyrtar të festivaleve të botës. Pra, gjitha shtetet tani e gjenë në kalendarin zyrtar festivalin tonë dhe Kosovën dhe shprejnë interesim për të apliku. Gara bëhet pra një juris profesionale që e sjell Federata Ndërkombëtare dhe janë profesionistë të fushës dhe se cili me ngritun dhe me profesional se sa tjetëri. Dhe Kosova? Kosova është një koqerë. Është një parim, jo, në konkurencë nuk merë pjesë Kosova. Kosova, gjitha programet artistike që do të performohen në skenë, do të jenë si një koqer dhe ku do të prezentohet kultura jonë, tradita jonë, ka shi kulturave të botës. Kjo është një parim i federatës, i statusit federatës botërore, ku shtetet e cilat e organizojnë festivalin janë një koqer dhe jo konkurus. Për të ikë gjitha politikave të... Po, për shkak që po mbahet në këtë vend. Me qka do të prezentohet Kosova dhe si një koqer? Kosova në kuadër të bashkëpunëtorëve të vetë, dhe më thonë, si gjithëherë e para është ansambli Shota, ku ne edhe i takohemi si festar të ansambli Shota, është në dispozicion dhe është në ofrim të bashkëpunimit në mënyrë artistike, ku do të afrohet edhe program artistik për këtë festival, ku fatmirësisht e Monta Ceke dhe do të jam me njerëz e falenderues që edhe edicionin e kaluar kemi qenë bashkëorganizator me ansamblin Shota, që ka qenë një privilegj jashtëzakonisht i madh, dhe janë të gjitha ansamblet të tjera, jo shtetënore, po nivele dhe lokale, ku i kemi komunat lokale pjesë të festivalet. Kemi memorandum marrëveshje me komunat, dhe ato ansamblet të cilat veprojnë dhe janë ato komuna, do të janë një koqer të programit artistik dhe vendor karshi kulturave të botës. Pra, është edhe një mundësi e mirë për ato ansamble, ato artist të aty në komunave, të janë karshi ose në skenë të barabart me gjithë artistët të botës. Po, dhe me siguri me veshjet që i përkon ati rajoni dhe me vabë. Me siguri. Komunat të cilat jam falenderuz dhe jam... Mirë njës për bashkëpunimin në këtë edicion, janë kryqëtetit jonë Komune Prishtinës, pas taj është Prizreni, kalojmë të Deçani, ku do të kemi mundësi më njoftu me kulturën e traditave dhe rendi shtëpijak të kullave tona, ku do të bëhat performansa tjetë, do të bëhat sofra tradicionale dhe program artistik, diqka e veçanë, dhe po djeva jonë e dashun, ku do tjetë një koqire hapjes të festivalit. Po, në po djevë, do tjetë hapja festivalit për këtë edicion. Me këtë po më tregojnë, me këtë që po ndëgjojnë prapa vi, po më tregojnë që, e pas mirë pamjen, videon prapa, po më tregojnë që minutat gati se më kanë kalu, po mu më duhet të adim shikuesit, onë, rëtë ka janë përgjithsi, të adim kur do të mbahet në muaj në gosht, e di për data, ti kemi dhe ku, ti kemi ato 5 pyetjet. Festivali jonë edicionit 3 të realizohet në datat tradicionalit tashma që 3 vjetë, 9 gosht, 3 muajt gosht. Me datë 9 gosht bëhet hapja festivalit në komunën Podjeves, me datë 10 gosht në komunën Deçanit, me datë 11 gosht në komunën Prizrenit, me 12 dhe 13 gosht në kryqëtetin tonë, ku do të mbushim për plot komunën tonë, përmes defiles, përmes programit artistik, dhe në gjyrave koloret, diversitet, kulturash dhe komësish, dhe do tjetë një fest jashtëzakonisht e madhe. Besnik, faleminderit që erdhe, me siguri që në muajin gosht do të kemi diken prej juve, prapë që të flasim, të shohim ku jena me pregaditjet në këtë edicion. Nëse kam hapsi edhe pak, shuizoj rasin të aflenderoj RTK-n si sponsor medial për dy edicionit i kalume dhe si vjetë do e kemi për sëri. Kështu që ku ka ma mirë se të jemi bashkëpunëtor të afërt dhe prezentojmë vendin tonë dë një tetëshën.
Dhe këto video, këtë video që po e shohim, pra shikos të ndëruar, besin këtë edhe me siguri më mirë, janë vitit kaluar. Kjo është edicioni kaluar, ku Shuka Agimi ka qenë një koqerë dhe bashkorganizator në partner kemi në federatën tonë, ka dhonë program artistik në kuadrë të festivalit. Faleminderit Besnik për kohën që ndave. Me të mirë dhe kështu na shikues të nderuar me këtë video, po e përfundojmë edhe edicionin e sotëm. Miru pashë.